E para, ka të bëj me angazhimin politik dhe qasjen thellësisht anti-shqiptare të Fërçkovskit, si ideolog i SDSM-s dhe ish minister i policis, a i ka zbatuar metoda përgjimit të njëta si ato të Gruevskit, dhe ka qenë skenarist i masakrës së Bitpazarit, i aferës së armëve dhe i shumë epizodave tjera të shtypjes së shqiptarve për të cilët kur nuk është përgjigjur. E dyta, si politikan i dështuar, Fërçkovski është shquar si albanofob dhe fashist ordiner. Gjatë luftës së 2001-shit, a i përhapte teza Miloševićiane dhe genocidale, duke bërë thirje për dëbim të shqiptarve për tej Adriatikut. Viteve të fundit, a i ka cilësuar publikisht shqiptarët si pleme, dërsa deklaratën e partive politike shqiptare të 2017-ës e kishte cilësuar, po e citojnë, më falni në shprehje, si platformë. Dhe e treta, ndoshta më e rënda në rrafshin diplomatik, ka të bëj me faktin se Fërçkovski është persona non grata, apo i pa dëshirueshëm në SBA, pra në vendin për ku është dekretuar, i cili është aleati jon më i rëndësishëm dhe strategjik.